Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Bërja e cila do ju nevojitet të gjitha femrave. Një lugje vetme nga kjo, do ju lehtësoj nga një problem i madh. Qimet e fytyrës janë një problem estetik shumë i madh, veçanërisht për femrat. Ato përdorin metoda nga më të ndryshmet për t'i eliminuar këto probleme. Pjesë e madhe e tyre janë tepër të kushtueshme dhe jo gjithmonë kanë mundur që të zgjidhin problemin. Po si mund t'i ishni ato pa dhimbje dhe për më tepër me një kosto të papërfillshme? Kjo është fare e thjeshtë. Ju duhen vetëm disa përbërës që mund t'i gjeni sigurisht në kuzhinën tuaj. Përbërësit që ju duhen janë: 2 lugë çaji me kafe, 1 lugë çaji me sod buke dhe ujë. Por si ta përgatisni dhe ta përdorni këtë recetë? Shtoni në një enë të vogël kafen, sodën dhe pak ujë. I përzieni mirë derisa të krijohet një lloj paste. Aplikojeni atë në fytyrë dhe masazhojeni për 3 deri në 4 minuta me një rul të vogël për fytyrë. Bëjeni këtë 4 deri në 5 herë në javë dhe më pas shpëlani fytyrën me ujë. Aplikojeni më pas kremin hidratues dhe lëkura juaj do të qëndrojë butë. Përdorini rregullisht në mënyrë që të eliminoni plotësisht qimet nga lëkura juaj dhe për të patur një fytyrë pa qime që gjithmonë e keni dëshiruar. Qimet e fytyrës janë një problem që kanë të bëjnë me pjesën e grave. Shkaqet janë më të ndryshme, si për shembull, çrregullimet hormonale. Shpeshherë depilimet shkaktojnë irritime, puçra dhe infeksione të ndryshme. Për të shmangur të gjitha këto, ka disa mënyra me anë të cilës mund të zgjidhni problemin tuaj një herë për gjithmonë, pa përdorur produkte të shtrenjta, të cilat mund të jenë të tembushura me kimikate dhe të cilat mund të dëmtojnë më rëndë se ç'duhet fytyrën tuaj. Për të zgjidhur këtë problem, ju duhen këto përbërës me këto receta natyrale. Do ju duhet një e bardhë veze. Në një pjatë ndani të bardhën nga e verdha e vezës. Me anë të një furçe, shpërndajini të bardhën e vezës në fytyrë. Me njëherë pas kësaj, vendosini mbi të bardhën e vezës në fytyrë një pecet të hollë. Mund të vendosni në të gjithë fytyrën ose në pjesën ku keni qime të padëshiruara. Lyeni pecetën sërish me të bardhën e vezës, duke përdorur një furçë ose gishtat tuaj. Si për shtresës së dytë të bardhës, e vendosni përsëri një pecet tjetër të hollë. E lëmë të bardhën e vezës të ftohet. Më pas fillojmë të heqim dal nga dal pecetën e tharë, bashkë me të do të ikin edhe qimet. Maska me sheqer dhe mjalt për të larguar qimet. Një lugë gjethe sheqer kaf ose e bardh, një lugë gjethe me mjalt, një lugë gjethe me ujë, një tas që duron nxehtësinë e mikrovalës, një shpatull, disa copa për të formuar shiritat. Por si ta përdorni? Vendosini të gjitha përbërësin në një enë që duron nxehtësinë. Vendosini enën në mikrovalë ose në një ngrosë të çfarëdoshme. E përzieni përbërësit për rreth 30-35 sekonda, derisa përzierja të fillojë të fluskojë dhe të kthehet në një ngjyrë kafe. Largojeni enën nga nxehtësia dhe lejeni përzierjen të ftohet pak. Aq sa të mos ju djegë lëkurën. Pra, të jetë ngrohtë por jo e nxehtë që mund të shkaktojë probleme. Merrni pak dyllë të ngrohtë me anë të një shpatulle dhe vendosini atë në zonën ku keni qime të padëshiruara. Merrni një copë në formën e shiritit dhe vendosni mbi zonën e lyeni me dy. Me anë të gishtave ushtroni pak presion mbi copë. Keshëshuar atë dal nga dal me lëvizje të cilat mund t'jenë sipas drejtimit të rritjes së qimeve. Më pas të rriqeni copën me nga dal në drejtim të kundër të rritjes së qimeve. Përsëriteni të njëjtin proces derisa qimet e padëshiruara t'i larguar nga fytyra juaj. Mask me shafran indije për largimin e qimeve në fytyrë. Shafran indis mund të përdoret i vetëm ose i kombinuar me përbërës të tjerë për heqjen e qimeve të fytyrës. Ai ka veti antibakteriale dhe parandalon infeksionet e lëkurës. Merrni 2 lugë çaj shafran indije dhe i përzieni ato me ujë dhe më pas bëni një pastë të hollë. Përndajeni përzierjen në fytyrë dhe e lini për 10-15 minuta. Pasi maskat jetë tharë, fshijeni atë me një copë pak të lagur, duke lëvizur copën në drejtim të rritjes së qimeve. Përdorini këtë maskë rregullisht për disa javë, derisa qimet e fytyrës suaj të jenë larguar plotësisht. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Depilimi i fytyrës është një masë shumë e rëndësishme estetike
e pamjes suaj të jashtme. Në këtë video do ju paraqesim disa mënyra naturale që tregojnë hap pas hapi se si ti ishni qimet nga fytyra juaj në kushte shtëpie. Ja si ti ishni qimet e fytyrës me maska të cilat mund t'i bëni me gelatin. Një nga mënyrat më të mira dhe më të thjeshta si ti ishni qimet e fytyrës është maska e cila përbëhet nga gelatina. Megjithatë, maska me gelatin mund t'jetë paksa me erët dhe jo shumë e këndshme. Rezultatet që merrni prej saj janë mbreslënëse. Mund t'i shtoni maskës disa pika lëng limoni nëse nuk duroni dot erën e gelatinës, ose disa pika me vajra esencial që ju preferoni. E rëndësishme është ta vendosni maskën larg nga vetullat dhe çerpikët tuaj. Përbërësit që u duhen për këtë maskë janë: 1 lugë gjethe me gelatin, 2-3 lugë gjethe me qumësht, 3-4 pika me lëng limoni ose 1-2 pika vaj esencial që preferoni. Por si ta përdorni? Në një tas të vogël shtoni qumështin, gelatinën, lëngun e limonit dhe i përzgjeni mirë ato. Vendoseni këtë përzgjerje në mikrovalë për rreth 10-20 sekonda. Gurohuni që të mos jetë nxehtë, aq sa mund t'ju djegë gishtat. Vendoseni atë më njëherë në fytyrë, pasi ta keni hequr nga mikrovala. Lejeni në fytyrë për disa minuta derisa gelatina të thahet. Gelatina ngjitet shpejt në fytyrën tuaj. Ju mund të shpërndani atë vetëm në pjesët e fytyrës ku keni qime të padëshiruara ose në të gjithë fytyrën. Asnjëherë mos e vendosni maskën më shumë afër syve ose vetullave tuaja. Pas 5 minutave, maska që keni përdorë me gelatin do t'jetë tharë plotësisht. Kapni një pjesë të maskës dhe të rishni atë nga dalë në drejtim të rritjes së qimeve për të hequr atë nga fytyra. Gjithashtu ju mund të hiqni qimet e fytyrës edhe me të bardhën e vezës. Kjo është një nga metodat më të shpejta dhe më efektive për depilimin e fytyrës në kushte shtëpie. Rezultatet janë të dukshme që në herën e parë të përdorimit. Nëse veproni sipas udhëzimeve të mëposhtme, rezultatet do të jenë më të mira. Për këtë ju duhet një e bardhë veze. Por si të veproni? Në një pjatë ndani të bardhën nga e verdha e vezës. Me anë të një furçe shpërndajeni të bardhën e vezës në fytyrën tuaj. E njëherë pas kësaj, vendosni mbi të bardhën e vezës një pecetë të hollë. Mund të vendosni të gjithë fytyrën ose në pjesën ku keni qime të padëshiruara. Lueni pecetën sërish me të bardhën e vezës duke përdorur një furçë ose gishtat tuaja. Si për shtresës së dytë të bardhës së vezës, vendosni sërish një pecetë tjetër të hollë. E lini të bardhën e vezës të ftohet. Më pas, fillonin hiqni dal nga dal pecetën e thatë dhe më pas do të keni larguar të gjithë problemet. Por si ti hiqni qimet e fytyrës me dyll, sheqer dhe mjalt. Përbërësit që u duhen janë: 1 lugë gjethe me sheqer kaf ose të bardhë, 1 lugë gjethe me mjalt dhe 1 lugë gjethe me ujë, 1 tas që e duron nxehtësinë dhe 1 shpatull ose 1 shkop akulloreje. Ju duhen gjithashtu disa copa në formën e shiritave. Vendosini të gjitha përbërësit në një enë që duron nxehtësinë. Vendoseni enën në mikrovalë ose në ngrohtë të çfarëdorshme. I përzini përbërësit për disa sekonda derisa përzierja të fillojë të fluskojë dhe të kthehet në një ngjyrë kafe. Largojeni më pas enën nga nxehtësia dhe lini përzierjen dyllore të ftohet pak, aq sa të mos ju djegë lëkurën. Merrni pak nga dy dhe i ngrohtë me anë të një shpatulle ose shkopi akullore dhe vendosni atë në zonën ku keni qime të padëshiruara. Merrni një copë në formë shiriti dhe vendosni në zonën dhe më pas e lyeni me dyll. Me anë të gishtave ushtroni presion mbi copë, duke e sheshuar atë me lëvizje sipas drejtimit të rritjes së qimeve. Më pas të rriqeni copën ngadalë në drejtim të kundër të rritjes së qimeve për të hequr një herë përgjithmonë qime të padëshiruara. Si ti hiqni qimet e fytyrës me dyllin prej sheqeri dhe limon? Përbërësit që u duhen për të recetë janë: 4 lugë gjethe me sheqer kaf ose të bardhë, 2 lugë gjethe me lëng limoni, 1 lugë gjethe me ujë, 1 enë që duron nxehtësinë, 1 shpatull ose shkop akullore dhe disa copat në formën e shiritave. Hidhni sheqerin në enën që duron nxehtësinë, shtoni lëngun e limonit dhe ujin. Vendoseni enën në një ngrohtësi dhe përzieni atë vazhdimisht për 10 minuta. Përzierja duhet të bëhet e dendur, si mjalti të marrë ngjyrën kafe, i cili duhet të jetë një përbërës efikas në këtë recetë. Pasi që një enën nga ngrohja dhe lejnë përzirën të ftohet për disa minuta, me anë të shpatullës e prapni atë në fytyrën tuaj
e lini të thahet dhe më pas e largoni në drejtim të kundër të qimeve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.